Kjo është për juve, kjo është për juve, asnjë lloj gjoje nuk është për neve. Policia nuk është për neve, vlla. Është e krijuar gjasme për popullin, po përdoret gjithmonë nga elita. Jam shumë dakord. Ushtria nuk përdoret për popullin, po përdoret përdoret për elitën. S'ke ushtri. Gjykatat funksionojnë vetëm për atë që ka lidhje me gjykatën dhe ka lek, nuk është për neve. Absolut. Pra, për aq kohë sa neve kemi shtetin tonë armik, Kush na mbron neve vëlla? Kjo pra është do të më vendos pikëpyetje ekzistencën e shtetit. Kjo është pyetja ime vëlla, kush na mbron neve? Policia nuk na mbron. Ushtria jo. Politika na përdhunon majtas djathtas, qendër ku dush ti. Si do ja bëhet me neve vëlla? Do ja bëhet dy dur për i kokë janë, pra kjo është ideja. Nuk ke rrugë tjetër. Domethënë tani problemi është na kanë çuar në cep të ringut, Ideja është duhet me luftu, jo me i kthy atë. Me u kthy nga ana tjetër. Ata që po na ndjekin besoj se e kuptojnë se çfarë po them. Na kanë çu te ringu edhe një herë, nuk duhet me u kthy nga mbrapa. Duhet me, me luftu përballë se nuk ke rrugë tjetër. Pra.